Përshëndetje të ndërua shikues jeni me edicion e lajme vete orës një mdjetë në RTK. Gjatë vizitës në Massachusetts, Kryeministri Albin Kurti është pritur nga guvernatori këti shteti Charles Baker, me të cilin kanë diskutuar mbi avancimin e parimeve demokratike për mnyrat e bashkëpunimit në ekonomi, brojtje dhe siguri. Duke foljur për mundësit për investime në Kosovë, Kryeministri Kurti tha se rinja talentuar rritja ekonomike e ekspor eksporteve të hyrave të atimore, Borgjë i ullët publikë më me pak se 30% të bruto produktit vendorë. Prajtimin dhe investitorve të huaj dhe gjukata komerciale në themelimin e sipër ofrojnë mjedis të favorshëm për investime dhe të bërit biznes në Kosovë. Kryeministri Albi Kurti dje i ka kërkuar shëbaz që kampi ushtarak bënstil në Kosovë të bëhet bazë e përhershme ushtarake e shëbazë. Kështu ka njëftuar zyra e Kryeministrit Kurti për mes një komunikate për medje nga takimi që Kurti ka zhvilluar në Washington me kongresistin Mondair Gjans. Si pas këti njëftimi, Kurti vuri theksin të kërcnimi për sigurin e Kosovës dhe rajonit që mund t'ju vi nga alianca ushtarake e Serbis me Rusin dhe theksoj nevojen për demilitarizimin e brezit oksor disa kilometrës rreth kufirit e Kosovës ku Serbia ka vendosur gjithsej 48 operues ofenziv. Po ashtu në vazhden e vizitës në Shëba, Kurti u takua me senatorin Amerikan Ted Cruz, me të cilin shkëmbyen pështrimet e tyra në bis situatën geopolitike në Evropë pas agresionit ushtara Cruz ndaj Ukrajinës. Nga Shëba, Kurti do të uthtoj në Davos të Zvicrës, ku do të marë pjesë në forumin ekonomik që mbahet atje. E deputeti i CDU-s Paul Zimeak u është të përgjigjur përfacuazve të kraut të djafë ekstrem të cilët investimin e NATO-së në Kosovëve kanë cilësuar si gabim të Gjermanisë. Zimeak ka thënë se Gjermania duhet jetë falenderuese për ushtare Gjermanë që kanë shpëtuar jetrat të shqiptarëve të Kosovës. Para se të vi të kneni, të cilin e paraciti o FD, duhet të kthehem edhe njëherë të kënjë pik të cilin nuk dua të lëpa përmendur. Doktor Gisi, ju këtu keni folur për ndërhyrja në shtarake të pundesveri ton një ashtetit. Ju keni thënë së ndërhyrja në Kosovë në vitin 1999, ishte një gabimi yni. Tani, edhe partia juaj po thot që ke pasur të drejt. Zonja dhe Zotrin, normalisht, nuk duhet të kaca në këtë pikë, ishte një gjenocidi pabesuashëm. Ishte dhun bi popullin e Kosovës, dhe atëherë, SPD dhe të gjelbrit e kanë mori iniciativën për mes të cilës e kemi mbështetur edhe ne si CDU. Unë mendoj se ne duhet të jemi faljënderuas për ushtarët tonë, të cilët kanë shpëtuar atë shumë jetre të shqiptarve të Kosovës në vitin 1999 shumë fila menqë. Falë e ndërhyri Kosova arriti të qlirohej nga Serbia duke shpalur pavarësin e kryuar ushtrin saj. Epikrisht kjo ushtri për kraforcave të natës ka utuar në Gjermani për të marrë pjesë në stërvitje ndërkomtare Combined Resolve 22 në bazën e ushtrisë amerikane Offense Ministri mbrojtjes Armand Meja i tha se ky ushtrim realizohet për bashkëpunimin e ushtrive të Natos me vendet partnere dhe të zhvilloj aftësi kritike në luftuese për të ndihmuar partnerët që të fitojnë në fushbetejën moderne. Antarësimi në Këshillin e Evropës e mbështet edhe Gjermania. Annalena Barbok, ministra e punëve të jashtme të Gjermanisë, nëpërmjet deklarimeve në Twitter, ka rifeksuar qëndrimin e shtetit Gjerman sa i përket aspiratave për integrim të gjasht vendeve të Balkanit përëndimor. Vetëm disa javë pas vizitës e saj në rajon, krye diplomatia Gjerman e deklaron se tashmë e ka të qartë se rritja e bashkëpunimit me këto shtete është vendimtare. Në këtë rast ajo përmend edhe Kosovën dhe arsyen përse Gjermania e mbështet shtetin e rritë të antarsohet në kshilin e Evropës. <coughs> Një delegacion i Millennium Challenge Corporation i kryesuar nga zëvenc presidentja e MCC-s Alisha Mindwill do të vizitoj Kosovën gjatë 22 dhe 24 majtë. Ata do të qëndroj në Prishtinë dhe Mitrovic, ku do të vizitojnë nga apartamentet përfituese të Prishtinës Heat Save, pasaj do të jenë prezent në nëngjarjen që shënën për mbyllin e projektit Woman in Energy, projekt kyqë që mundësoj një mbi 200 vajza dhe gratë të kyqën në sektorin e energjisë. Për mes punës praktike me pagesë, djetra vajza të studiojnë në fushat të energjisë, si dhe mbi 400 gran dërmarse të rrisin bizneset e tyre për mes granteve për eficiencë të energjisë. E të mërkurën Komisioni për Bugjet dhe Transfere do të ashqyrtojnë në parem projekt ligjim për fondet pensionalit të Kosovës për mes të cilit ndryshim qytetarve do të mundësoj tërheqja edhe e një pjeset tjetër të mjeteve nga trusti. Për këtë kunder është partia në pushtet dheri sa ka mbështetje nga opozita dhe disa deputet të komuniteteve. Që nga 27 prili në kutit postare të deputetve u ka shkuar edhe projekt ligji për pondet pensionale që me iniciativ të pëdëkës po synohet të ndryshohet në mënyrë që qytetarve të mundsohet tërheqja edhe një pjeset tjetër të mjeteve nga trusti. E shqyrtimi këti projekt ligji pritet të bëhet në Komisionin për Bugjet të Mërkurën dhe risa inicuesi i cuesi, këti ndryshimi Bekim Hagjiu, thot se ata do të kërkojnë në mledhin e radhës së kryesis që të procedohet për seans plenare gjatë javës. A i shprejt i bindur se kam bështetje edhe nga deputet të partis në pushtet edhe nga komunitetet. Por, vedvendosje ndryshe nga tri partit opozitare që një zëri janë për këtë ndryshim. Ata janë kunder tërheqjes së sërishme të mjetëve nga trusti, kam bisedu me shumicën për i tyre, ka plot nga levizeve dhe ndosje që janë pro kësa iniciative, pro kërkesës qytetarve, kam presion nga partia dhe unë për iftaj që të mos bindë në ndikime politike, por të votojnë si pas kërkesës qytetarve dhe të monsoj qytetarve të reqe mjetën nga trustin. Në qeverin e Kosovës, thonë se tërheqja e parave tash nga trusti është varprim i qytetarve në pleqri. Tërheqja trustit nuk i ndihmon qytetarët që kanë mësë shumë të nevoj. Në alën tjetër ne kemi hartuar shtesa e ndihmesa për qytetarët që kanë mësë shumë të nevoj. Institucioni trustit është prej institucioneve të para në Kosovë që daton prej viti 2001, nga të herë është bërë qartë se këto para janë paratët cilat planifikohen që të përdorën nga qytetarët në kone pensionimit. Sa do nevoj e momentit tërheqja parave të trustit, Tani është varfrimi qytetarve në pleshri, ne kemi ofruar mundësit e tjera duke ruajtor institucionin e trustit, kemi ndar një qinero për pëndorët e sektorit publik dhe të gjithë pension marsit, sigur se dhe për pëndorët e sektorit privat dhe studentët nga pako janë bështet se prej 100 milion përfitojnë në rrëth 800.000 qytetarë, Ndërkohë një grup qytetare shpër mes rjetëve sociale kam fëtuar protest pacësore para qeveris për të ejnë të nga ura djetë me kërkes për tërheqen e mjetëve nga trusti. Derisa ende nuk dijet nëse qytetarët dhe do të mund të përfitojnë nga trusti, dhe pak të natat do të paguajnë më pak për energje elektrike. Kjo pas vendimit të djeshëm të zyres të regulatorit e cila njoftoj se ka pezulluar tarifat e reja të energjisë. Me gjithat, partia opozitare ledhe këtë dje përmes një reagimi kërkuar sërish shkarkimin e këti bordi. Ma dje, kjo parti ka parlemruar se nga hëna do të njistë gjitha procedurat e nevojshme parlamentare për shkarkim të bordit të zëres. Si pas kreut të ledëkës ljumi rabdijiku nga shkurtje deri mësot, qeveria Kosovës i ka detyruar qytetarët të paguajnë kunderlejtë shëmë rrymën me rritje deri në 100%. Abdijiku thot se tani duhet këthyër si që u shpre aj edhe parat e plashkitura kundrlejtë për disa muaj reshtë. Qeveria Kosovës në anën tjetër ende nuk është deklaruar redhë vendimit të fundit të gjukatës apelit për pezullimin e tarifave të reja. Ndërkosa i përket të infrastrukturës e kurudhore, po ashtu vendujen ka nevoj të bëj përmirësime dhe rehabilitim të linjave e kurudhore në mënyrë që të plëtsoj kërkesat e bashkimit evropian. Aktualisht punimet po kryen në linjen Fushkosov-Hani-Elezit. Kosova ka nevoj të bëj për mirësime dhe rehabilitim të linjave hekurodhore në mënyrë që të plëtsoj kërkesat e bashkimit evropian. Aktualisht, linja hekurodhore 10 i ka 129 km dhe është në zhvillime si për si projekt për rehabilitim. Punimet janë duke u zhvilluar në segmentin Fush Fushkosov-Hanjelezit i cila i ka 64 km. Jemi në fazën e fillimit të punëve për fazën e dytë, që pritet shpeti të nënshkruhet të filluhen pun, pasi që kontrata është të nënshkruhme dhe aja pritet të behet dikon në fillimin e qëshurit, që përshin linjën e kurudh, hekurudhore nga fushë Kosovë dhe në Mitrovit që i kotë 34 km. Zeka i thot se është duke u kryer studimi i fizibilitetit që përfshin linjen Mitrovic Leshak me gjatësi prej 49 kilometrash. Në këtë fazë po kryhet sinjalizimi dhe elektrifikimi sipas standardeve evropiane. Standardet që pritën të arrihen janë standardet bashkëse evropiane që do të kemi një një rritje të shpesis se qakullime atë të trena, dhe ajë do të shkojë deri mbi 120 km në tren, që do të të konektuhet me hekurullat pan-evropione dhe kjo linjë, kur të përfundon kjo linjë, linja, linja vetë, që të fikuhet si linjë e cila i lidhë koriduret e bashkimit e Europian. Aktualisht punimit po kryhen në linjen Fushkosov-Hani Elezit. Kosova që ndron largë sigurimit të grupit nga prodhimi vendor, këtë bëjnë të ditur vetë fermerët të cilët merën me kultivimin e grurit, por edhe njës të kulturave levertare. Fermerët thonë se kanë të pamundur të plotsoj nevojat për grur, dhe risa qeveria kanë darë subvencionen nga 474 euro për hektar, përfshirë këtu shpenzimet e plehut dhe të naftës. Në vitin 2021, nga fermeret e Kosovës janë produar 280.000 ton grur. Si pas të dhenë autodoganës të e Kosovës, për atë vit, 115.000 ton lojet të grurit dhe mjelit janë importuar nga shtetet të ndryshme të Evropës. Nevojat e populatës son janë për rreth 400.000 ton grur në vit. Na edhe, edhe kulma të shpijave, edhe saksia të lulave me mjel me grun, nuk muina me mërish të 50%. Jo, 7 Na për momentin mujna më konë të 30% që mujna me siguru bukën, Kosova si Kosovë, më shumë s'munët. Se na, na mujna mu qume mjëllë tash, krejt tukën që ka kemë grënë. Se nuk s'kimu kishara pa e bojë dhe e kulturës, një pjesë dushme mjëllë misër, një pjesë dushme mjëllë patate, një pjesë dushme mjëllë në grënë. Para të arsuje, Kosova nuk mundët me siguru. Se vendu ju në qëndron larkë sigurimit të grurin nga prodhimi vendor e pohojnë edhe kryetari Federatës Sindikalit e Bujqve të Kosovës, Tahir Tahiri, dhe profesori kulturave lavërtare në fakultetin e bëjqësis i Merucinovci. Shëmbasë të donave që i kemi nga të nuk ka si përfoqët mjaftushme për të siguru bukën për, për këtë vetë, sepse jemi dikon me rrëth 14.000 hektar dhe në këtë mënyrë kjo si përfoqët nuk nga garanton asë 50% që në nevojave me, me gërurë. Si përfaqe kultivuse, është e vogël për kërkesa tona që i kemë për drithra përkacisht për grur, dhe në Kosovë aktualisht nuk punon as industria ushqimore, shimore, po që sa një ditë do të funksionalizohi, atërë kërkesa do të ishin dukë shumë më të mdha. Qeveria e Kosovës, më nëndë mars, ka ndar 50 milion euro për subvencionimin e sektorit të bujtsis. Vetëm për subvencionimin e grurit janë ndar 474 euro për hektarë, përshirë këtu shpenzimet e plehut dhe të naftës. Pavërsish për pjekjeve të rëtëkës, zyrtarët të Ministrisë e Bujqësis nuk pranuan të flasin rrëth rritjes e subvencioneve. Ministri Arsimit ka publikuar një dokument me informata uvzime dhe regula për kandidatët të cilët do t'i nështrojnë provimit të maturës shtetërore 2022. Si pas njoftimit, provimi i maturës shtetërore do të mbatë më 18 qëshor të 2022 dhe këtë vitë maturantët do t'i nështronë testimit brenda një dite për të gjitha lëndët, testi do t'ke gjithsej 100 pyetje e dëtyra. Në test do të përshien 3 lëndët obligative, gju amtare, gju angleze dhe matematik dhe një lëndës gjëdhore që përshgjithet nga vetë kandidati thuët në njoftimin e Ministrisë Arsimit. Ukrajina përjashtoj një armë pushim ose lëshime ndaj Moskës, ndërsa Rusia intensifikoj një ofenziv në rajonin lindor të Donbasit dhe ndaloj ofrimin e gazit për Finlandën. Pas disa javë rezistencën ka luftetarët e fundit Ukrajinas në qytetin strategjik ju glindor Mariupol, Rusia po zhvillon një ofenziv të madhe në Luhansk, njën nga dy provincat e Donbasit, separatistët e mbështitur nga Rusia kontrollojnë tashmë një pjesë të territorit në Luhansk dhe provincën fëqinje Donetsk për para pushtimit të 24 shkurtit, për Moskat dëshiran të pushtoj teritorin e fundit të mbetur Ukrajinas në Donbas. Situata atje është jash zakonisht e vështirë, ka thëmë presidenti Ukrajinas, Volodymyr Zelenski, në fjalimin e ti të natës. Ushtria ruse po përpichaj të sulmante qytetet Sloviansk dhe Sjansk, si vjerë Donetsk, por forësat ukrajnase kanë penguar për parimin e tyre ka shtuar Zelenski. Mikhalio Podoljak përja shtoj mundësi një armë pushimi dhe tha se Kjevi nuk do të pranon të asë marveshi me Moskën që përfshinë dhe e në teritorit. Bërja lëshimeve do t'i bënd të keqë Ukrajinës pas Rusia do të godeste më fart pas do ndërprerje në luftime ka shtuar ajë. Lufta nuk do të ndalet pas lëshimeve, shimeve, thjesht do të ndalet për cako, ka thënë Podoljak, negociatori kryesori Ukrajinës për agjensin e lajmeve Reuters. Si pas tia, ta do të njisi një ofenziv të re dhe më të përgjakshme dhe në shkall të gjerë. Firët e fundit për njarën pushim të menje hershëm ka nardhër nga sekretari Amerikanin Brojtis Lloyd Austin dhe Kryeministri Italian Mario Draghi për fundimi luftimeve në Mariupol, qyteti me i malë që Rusia ka pushtuar, i e presidentit Rus Vladimir Putin, një fitore të rralë pas një sër pëngjesash në gati tre muaj luftime. Forcat e fundit ukrajnase që këshim blokuar fabrikën e male të qelikut të Mariupolit Azovcal u dërzuan të prantën si pas Rusis. Të ndërrua shikuesisht e kjo e të rapër këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës ju njojmë në edicionin e orës 12. Dere atër miru pashim.